Një një me ushime që nuk duhet t'i konsumoni para se të shkoni në shtrat. Ushime të skuqura. Ushime të shpejta apo të skuqura duken si gjëja perfekte për një vakt të shpejt në darkë. Megjithatë, mund të kenosh një nepsin dhe urinë. Të skuqura do të shkatrojnë pushimin e qetë gjatë natës. Kafja. Që kafja zgjon organizmin dhe ju lën pa gjumë është një fakt i njohur tashmë. Kjo ndodh për shkak të sasisë së madhe të kafeinës që përmban një filxhan i vogël kafe. Ushqimet pikante. Ka dy arsye kryesore pse duhet të evitoni salcit apo çdo ushqim pikant para gjumit. E para sepse ndjesia e djegjes mund të irritojë stomakun dhe t'ju krijojë probleme me qetësimin e trupit para gjumit. Çokolada. Jo vetëm kafja është burim i kafeinës, ndër ushqimet më të pasura me të është edhe çokolada. Vetëm 28 gram çokolada rreth 3 copa të vogla përmbajnë 23 mg kafeinë. Kjo sasi është për afërsisë së një kafe shkurtër.